Mania e shqiptarëve për të shpenzuar për veshje nuk dëshmohet vetëm nëpërmjet statistikave. Numri i dyqaneve ende në këmp, markat ekzistuese dhe planet për ardhjen e të tjera emrave ndërkombëtare, fuqizimi disa grupeve që tregtojnë veshje për të cilat shqiptarët shpenzojnë shumë, janë veçse disa nga treguesit që dëshmojnë këtë zgjerim. Sektori blerjeve online është ridimensionuar në disa forma. Në 3-4 tregtar informal të cilët e kryejnë aktivitetin nëpërmjet rrjeteve sociale. Dyqane të formalizuara online të cilat raportojnë tkurrjen në aktivitet. Nga ana tjetër, statistikat e transportit tregojnë për një rënje të ndjeshme të mallrave nëpërmjet postës vitin e shkuar. Dyqanet e vogla të tregtisë së veshjeve të përdorura kanë shënuar zgjerim dy vitet e fundit, ashtu sikurse dhe importi i veshjeve, duke dëshmuar edhe për një tendencë të vjetër të shqiptarëve për gabin. Mirëse erdhët në Shqipëri, vendi ku shpenzimet për veshje janë në nivele europiane. Një individ shpenzon në muaj rreth 3.100 lek për artikuj veshjeje ose këpuc, dhe pse renditemi ndër vendet me të ardhurat të ulta për frym, kur vjen puna tek veshjet, shpenzojnë po aq sa europianët. Sipas të dhënave nga anketa e buxhetit të familjes 2017, pesha e shpenzimeve për veshje dhe këpuc zinte 4.3% të totalit, nga 4.8% një vit më parë. Këto shpenzime janë shumë pranë nivelit mesatar në Europë. Sipas Eurostat në vitin 2016, shpenzimet për veshje në Europë zinin 4.9% të ardhurave. Në Shqipëri, bizneset që tregtojnë veshje janë shtuar ndjeshëm vitet e fundit, por të pakt janë ata që zën pjesën më të madhe të tortës. Të ardhurat e Itex Albania në pronësi të kompanisë Zara Holding BV që përfaqësohet e markat Zara, Massimo Dutti, Bershka, Stradivarius e të tjerë, arritën në 3.7 miliard lek në 2017, rreth 23 milion euro, me një rritje prej gati 20% në raport me vitin e kaluar, sipas të dhënave nga tatimet. Që kur hyri në Shqipëri në vitin 2013, Itex Albania ka parë rritje dyshifrore të ardhurave vit pas vitje, ndihmuar dhe nga preferenca e shqiptarëve për këtë markë të njohur, madje që përpara se ajo të hynte zyrtarisht në vendin tonë.